Se kjo është e pavërtetë. Për mua është duhet ta edhe një herë. Ju krimet që ka bën. Ju kë gjyqi ka pranuar akt akuza pa kjo është ka bën. Ëre. Kë pjesë? Ta është quajtur dëshmitar atyre duke u bazuar në fakte dhe të shitësit në pazar kalimtarët të tëllur provizit dispozitat. Ne em të përcjell Milashevicin e kjo që shpo thët që në koma sa u kërë në qak unë bash këm qëllun me këta e në kanë morë në përshpija sërbët kriminella, e në kanë shtinin, e në kanë qita që në breg, e në kanë masakru, o shtonë mestra qau këtë tërë nuk ka pas, e kanë zirë zemra në zemrën, e kanë zirë njërit për gjallë. Cilat kryen edhe një krim të rënd mbi njerëzimin në Kosovë, u vranë e u masakruan në mënyrën më barbare 22 civil, pleq, gra e fëmi, të cilët nuk dëshën të lëshonin vatrat e tyre. Si ushtori ushtrisë krimtore, shkahët Milosheviqi e nuk është e vërtet hiq, se ushtor në fshatë s'ka posë hiq, po veç i ka kopë gjinën pa fajshëm të shpija, edhe i kanë dzirë për shpija, fort mirë e dinë sërbë. Ajrore kunder sërbit, dhe pastaj ka pasur mira dënë si nuk kanë të shpija. Orë sikur që jeni tu e po vetë, e në kanë qitë tukë.